Elhamdulillahi, thumma elhamdulillah. Të gjitha falenderimet e plota dhe madhështia absolute i takojnë vetëm Allahut të madhruar, Zotit të vetëm të gjithësisë. Atë e falenderojmë që na e dha mundësinë për ta mbërritur sërish muajin e begatë të Ramazanit dhe për të përjetuar këto momente të begata e të papërshkrueshme, të rrethuar nga mëshira dhe begatia e tij madhnuqoftë. Të gjitha salavatet dhe selamet të mate për zemërta ja dërgojmë sot në këtë ditë dhe në çdo moment të jetës sonë, ma të mirit e ma të shtrenjtit të krijesave të Allahut, Hazreti Muhammedit alayhi salatu wassalam, që u dërgua mëshirë për të gjitha krijesat dhe që ishte njeriu ma shembullor në praktikimin e çdo urdhërese prej urdhëresave të Kuranit famulart. Shembulli ma i përkryer për ta marrë për dore njeriun e sotëm dhe të çdo kohe drejt praktikimit të këtij Islami të pastër e të madhnueshëm në mënyrën ma të mirë të mundshme, që njeriu të jetojë në harmoni dhe i begatë me fjalën e Allahut, me udhëzimin e tij, me këtë ndryshim të Zotit të gjithësisë që do të më na nxjerrë nga errësirat në dritë. Pastaj të dashur dhe të shtrenjtë të vëllezër edhe motra të pranishëm, ju përhajroj me zemër që Zoti i gjithësisë na e dha të gjithëve mundësinë për ta mbërrit këtë muaj, e tashma jemi në të gjuman e parë të tij. Edhe dita e parë ka kalu, edhe kështu kalon dhe rrjedh ky muaj i begat, prandaj ta kemi frikë Allahun Azza wa Jall në këtë mirësi të madhe që na është dhënë. Dhe mos të na shkojë koha e këtij muaji të begat si dikush që don me kalu dhe me zishprit me mbrit fundi i ditës a fundi i këtij muaji. Përkundrazi, krejt ndryshimi i sistemit ditor, drejt të cilit na fton Allahu Azza wa Jall, nga momentit që zgjohemi në syfyr, dhe ndryshimi i krejt orareve të rutinës jashtë Ramazanit, është një mundësi nga Zoti i gjithësisë për të na treguar dhe për t'u bindë gjithë secili në vetveten e tij se njeriu është krijesë e madhe, se njeriu aq sa është i vogël, në të vërtetë është një krijesë madhështore, që Zoti i gjithësisë e ka krijuar me duart e tij. Ai shkon atij që Zoti e ka krijuar me dorën e tij, me ken përtac, me ken gjumash, me ken parazit, me ken njeri që jeton në kurriz të tjerëve, me ken njeri i pamoralshëm, me ken njeri i pasjellshëm, me ken njeri pa norma etike dhe qytetarie që burojnë në Kur'anin famullar dhe në traditën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, me ken njeri që nuk ecë përpara, që nuk kap fillin e zhvillimit dhe të përparimit, me ken njeri që nuk ndjek rrugët e dijes dhe të arritjeve më të larta në jetë, për të cilat Zoti i gjithësisë e ka marrë për dorë dhe e ka edukuar nga momenti i parë që është krijuar si specie në këtë univers. Fjala e parë me të cilën Zoti i gjithësisë e prezanton racën njerëzore është wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Ja mësoi Ademit, pra ja mësoi njeriut, krejt ditunit, si për të na mësuar se njeriu nuk ka përkufizime në dije, dhe se Zoti i gjithësisë e ka heq përkufizimin nga raca njerëzore. Prandaj thotë në një vend tjetër në Kur'anin famullar, që nëse keni mundësi të shkoni përtej kufive të qiejve e të tokës, bane, sepse nuk e arrini një prag të tillë dhe një cak të tillë përveç se me një mbështetje, dhe mbështetja e Allahut Azza wa Jall është për ata të cilët kërkojnë më të mirën dhe më të lartën në jetë. E muaji i mallnueshëm dhe i begat i Ramazanit është momenti më i rëndësishëm për çdo musliman për të ndryshuar jetën e tij, jo thjesht për të ndryshuar oraret e gjumit ditor, e jo thjesht për të ndryshuar mënyrën e të ushqyerit,
e jo thjesht për të ndryshuar mënyrën e komunikimit e të relatave ditore edhe me vetë xhamin. Jo. Ta marrim të mirësitë të madhe nga Zoti i gjithësisë, e t'i japim hakun ashtu siç duhet, e t'i përgjigjemi pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili urdhon të thotë në raport me marrëdhënien që duhet të ketë muslimani me muajin e begat të Ramazanit, fa arullaha min anfusikum khaira. Pra tregojini Allahut nga vetja juaj më të mirën. Duke nisë fillimisht nga ndryshimi për të lartësuar dhe për të marrë rrugën drejt plotësimit, ashtu siç Zoti i gjithësisë e ka kriju njeriun, më të lartin e krijesave të tij. Nga momenti i parë i ardhjes në këtë botë është përballë raca njerëzore me një konkurs të jashtëzakonshëm, jo ndërkombëtar, as ndërplanetar, por përtej kësaj, përtej galaktikave. Dhe në këtë konkurs njeriu ka triumfuar me mbarsinë dhe bekimet e Allahut. E vendosi Hazreti Ademin përballë melekëve të tij në një konkurs të jashtëzakonshëm dhe të mrekullueshëm. Dhe i bani disa pyetje dhe kush triumfoi? Triumfoi ai që Allahu Azza wa Jall i kishte mësuar çdo gjë. Prandaj o bita Ademit, që Allah Azza wa Jall i mësoi çdo gjë, kapeni fillin e udhëzimit dhe mundeni egon personale, e mundeni rutinat e përditshmërisë dhe përpiquni me unalsu mi çdo gjë, sepse ju jeni të thirrur për të dominuar, dhe jeni të thirrur për të ecë përpara, dhe jeni të thirrur për ta zhvilluar jetën, dhe jeni të thirrur për ta zhvilluar fjalën e Zotit në përditshmëri, e jeni të thirrur për të dominuar morali, dia dhe ajo çfarë Zoti don mi të kundërtën e tyre, siç e shohim në realitetet e kësaj dite. Të dashtun dhe të shtrejtë, në dorën time kam një dosje, dhe ju do të thoni ç'është kjo dosje. Nuk ka të bëjnë me pronat edhe nuk ka të bëjnë me vakëfet. Është një dosje ma e veçanta e dosjeve, ose një ndër ma të veçantat, edhe është një pasurimi të gjitha pasunit. Këtu, nëse e shihni, këtu ka letra. Ky është letër këmbimi me Hoxhen Rahmet Past, me Sheh Bebi Sulejman Gavoqin. Të gjitha të rujtuna, jo vetëm kjo, po edhe të tjera. Dhe dietare, hoxhallar të shuar për te Hoxhës. Sikurse ka dosar të tjerë në të cilët kam të rujtun letër këmbimin me babën Rahmet Past, me axhat Rahmet Paqin, me gjyshin Rahmet Past, me familjar e komshi, Allahu i mëshiroft, që nuk janë më sot, që më shkruanin e i shkruaja kur isha student në Damask. Kjo është hutbeja e parë që Hoxha ka shkruar me dorën e tij. Kjo është hutbeja e parë që ky ka marrë në jetën e tij. Ka lexuar këtë tekst me shkrimin e dritës së syve të tij, edhe zotnisë së zotnive, Hoxhës së madh edhe dietarit të pashembull, Sheh Bebi Sulejman Gavoqi Rahmet Past. Po ç'a është kjo dosje? Edhe pse do ta tregoj unë sot këtë përpara jush. Është shumë e rëndësishme të dashurit e mi që mesazhet e rëndësishme e të veçanta nga njerëz të veçantë në jetë të ruhen. Sepse po t'i kthehesh atyre mesazheve edhe pas sa kohësh, edhe pas sa dekadash, ti sërish do të gjesh diçka të veçantë në ato shënime. E ti sërish do të marrësh qoftë një bekim, a qoftë një lutje, qoftë një këshill, a qoftë një mesazh, për të cilin ti gjithsesi ke nevojë, e që gjithsesi ka me t'u dashtë. Ndërkohë, e janë të kthehemi pas në kohë, rreth 15 shekuj nga kjo ditë. Dhe një djalë i ri i urtë, ndër burrat më të shuar të historisë së Islamit. Ai që kur ishte i vogël dhe hynte në xhami, pejgamberi alayhi salatu wasalam ulej nga minberi dhe ndërpriste fjalën e tij për ta marrë hopa dhe për të ngritur me të në pozitën e hatibit. Hazreti Imam Hasani alayhi salam
nipi i pejgamberit ton alayhi salatu wassalam, pajtimtari ma i shquar historisë islame, burri i urtë dhe largpamës, i cili hoqi dorë edhe nga kalifati, për sa kohë ishte kalif i muslimanëve, veç për të pajtu muslimanët me njëri tjetrin dhe për të ndalu gjakderdhja dhe përsharja në mesin e muslimanëve. Çfarë thot nipi i pejgamberit ton alayhi salatu wassalam, e drita e syve të tij dhe siç thoshte fasligeni im në këtë botë. Dhe thot kështu: ata që ishin para jush e shihnin Kur'anin si rasail min rabbihim, pra si letra dhe mesazhe nga Zoti i tyre. Unë ju solla një dosje të vogël prej shumë dosarve që kam në arkivin tim personal, me letrat edhe mesazhet e hoxhës tim, edhe zotnisë kësaj qalme. Allahu Azza wa Jall, sikur se thot Imam Hasani, ju ka dërgu sa e sa mesazhe dhe letra. A keni një dosje me letrat e Allahut në shtëpinë tuaj? A kemi një dosje me mesazhet hyjnore që na vijnë nga Zoti i gjithësisë, që i ruajmë siç ruajmë letrat e më të mirëve dhe më të mëdhenjve të jetës sonë? Ai thotë, këto mesazhe i meditonin natën, pra i lexonin dhe meditonin se çfarë ka dashur me thënë Zoti me këtë fjalë, dhe drejt çfarë udhëzimi po më merr, dhe i gjurmonin gjatë ditës për të gjetë fillin e dritës së tyre në realitetet e përditshme, për t'i praktikuar me të tjerët dhe për ta përhap dritën e Zotit dhe mesazhin e tij me të gjithë, sepse Zoti i gjithësisë nuk ka mesazhe sekrete. Mesazhet e tij te baraka u taala janë për të gjithë. Nuk ka tek ne në Islam sekrete. Ne edhe kur përdorim fjalën sirr apo sekret, e kemi si një metaforë për të na ngacmuar mendimin, jo për të thënë se ka diçka që e di unë dhe kërkush tjetër. A ka diçka që e din dikush dhe askush përveç ti? Ata gjurmonin për fillin e dritës në realitetet e tyne. A kemi ne një marrëdhënie të tillë me Kur'anin familjarët? A kemi ne një marrëdhënie të tillë me fjalën e Zotit? Për të regjistruar mesazhet e tij dhe për të thënë çdo ditë që hapim syt dhe çdo ditë që kalojmë në këtë botë, se Zoti i gjithësisë më ka ftuar për të bërë këtë, për të bërë atë. Ma konkretisht, Allahu Azza wa Jall më ka ftuar për të qenë i drejtë, më ka thirrë për të qenë i mëshirshëm, më ka thirrë me e vlerësu jetën, më ka ftuar me e respektu dhe me e dashur prindin, më ka ftuar dhe më ka thirrë që me qenë i mëshirshëm dhe pajtimtar, i durueshëm dhe zemërhapun me vëllezërit e mi musliman kudo qofshin. Madje më ka thënë që muslimani e besimtari me besimtarin janë vëllezër kudo qofshin. Kudo qofshin janë të lidhur me një fije të padukshme që i ban me upa në sy dhe me i buzëqesh njëri tjetrit edhe pse nuk e din gjuhën e njëri tjetrit. Sa për jush jeni kthy nga umre dhe haxhi? Sa për jush e keni vu kokën në sejdë në më të mirën tokë, në Qabën e Hazreti Ibrahimit alayhi salam, në Medinën, në tokën që ka shkel me kamët e tij të bekuar pejgamberi alayhi salatu wassalam? A keni pa atje raca e njerëz nga çdo cep i globit që nuk din as të flasin me ju, por kanë një kod të përbashkët, kanë një selam të përbashkët, kanë një buzëqeshje të përbashkët, kanë një gjuhë isharetesh të përbashkët, si për t'i thënë më bën një dua, lutu për mu, edhe unë lutem për ty, kjo është sadaka, kjo është dhurat, kjo është Allahu Ekber. Mesazhe që na vijnë nga Zoti i jon për të gjetë veten dhe për të rregulluar jetën si një manual i përsosur dhe pa asnjë gabim, që na merr përdore për ta jetuar jetën tonë siç Allah Azza wa Jall don nga gjithë secili prej nesh, si mëkamësit e tij në tokë, si ma të ditunit,
si ma të privilegjuarit, si ata që i ka dërgu me qindra e mira pejgamber gjatë historisë së racës njerëzore, si për ta majt pishtarin e udhëzimit të ndezur, si ata në rastin tonë që i ka dërgu ma të mirin e racës njerëzore Hazreti Muhammedin alayhi salatu wasalam, dhe i ka ba ummetin e ti. A i shkon ummetit të Hazreti Muhammedit alayhi salatu wasalam me elan Kur'anin masdore? A i shkon ummetit të ati për të cilin nana e jon Hazreti Aisha thoshte që mirësjellja e tij, komunikimi i tij, morali i tij ishte Kur'ani? A i shkon që sjellja e jon, komunikimi i jon me ken e kundërta e Kur'anit? Jo pasha Allahun. Jo pasha Allahun. E ky muaj i begat i Ramazanit është pikërisht muaji i Kur'anit. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas. Ky është muaji i Ramazanit në të cilin nisi të shpallej Kur'ani. Iqraja e famshme ka ndodhur në Ramazan. E ky Kur'an është udhëzim. A mund të kërkojmë ne për udhëzimin dikun tjetër përveç asaj që Zoti na ka ftuar drejt saj? Kërkoni. Kërkoni. Nuk ju ka ndalu njëri. Kërkoni ku të doni. Por me bindjen absolute do të riktheheni, do të rikthehet raca njerëzore herët avon tek ky Kur'an, sepse ky Kur'an është hak. E përmendën e dersin e kësaj xumaje, sa prej shkencëtarëve, e dietarëve, e intelektualëve me famë botnore, që janë qasë nërsa Kur'anit edhe për të gjetë gabimin e të, janë kthy si fëmijë të etun, e të përmalluar për një nan, për një bab, për një ushqim, i cili i ka mungu për tan jetën. E kemi përkthy para disa kohësh dhe është në nderin e Muftinisë së Shkodrës, botimi ma i ri i saj, shkenca afton drejt besimit, të dietarit edhe intelektualit të shquar Amerikan, Dr. Krizi Morrison. Lexone, edhe shihni eksperiencat e dietarëve dhe shkencëtarëve perëndimor, se si nëpërmjet zbulimeve të tyre dhe krahasimit me një ajet, a një copës ajeti, janë udhëzuar në këtë islam me të cilin ju jetoni të bekuar nga Zoti i gjithësisë. Lexoni eksperiencat e perëndimorëve, e jo muslimanëve anë mban botës, deri eksperiencat dhe kujtimet dhe shënimet e misionarëve të shumë feve anë mban botës. Se si janë udhëzuar drejt Kur'anit famëlar, ndërkohë që ju e keni në duart tuaja. Ndërkohë që ju, Allah Azza wa Jall, ju ka mundësuar me ju përkthy kuptimet e tij në sa versione. Veç lexoni, veç kuptoni. Ju ka bërë Allah subhanahu wa taala të mundur me pas sa prej hoxhallarëve, e imamllarëve, e thirrësve islam, me të cilët mburret krejt shqiptaria. Shkoni, trokitni në dyrët e tyne. Shkoni dhe thyni gjujt në mezhliset e tyne. Mos i leni mezhliset e imamëve tuaj jetim. Mos i bani imamët tuaj dhe prinsit tuaj të besimit dhe të fesë, si njerëzit ma të neglizhuar në realitetet e këtij vendi. Nderoni ata, respektoni ata, shkoni pas tyne, sepse ju marrin për dorë drejt ma të mirës. Pyetni për Kur'anin. Pyetni për mesazhet e Zotit tuaj nëse nuk dini dhe nuk kuptoni, sepse do të gjeni ma të mirën, e do të gjejmë bashkarisht, siç është tradita e krejt racës njerëzore xhana. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Pyetni ata që dinë nëse nuk dini. Kjo është tradita e racës njerëzore. Kemi pyet ma të ditunit. Edhe sot e kësaj dite pyesim mësuesit tanë. Edhe sot e kësaj dite pyesim kolegët tanë për çështje të caktuara. Pyetni se pyetja nuk është turp. E me shku mas ma të ditunit nuk është turp. E me shfrytzu kohën për të ngrit në shkallët ma të larta të asaj ku mund të mbërri raca njerëzore, nuk është turp pasha Allahun, të dashtun dhe të shtrenjtë. Për ta përfunduar mezhlisin edhe hutbën e kësaj dite, ka një fjalë shumë të madhe që e thotë Hazreti Imam al-Fudail ibn Iyad,
Allahu qoftë i kënaqur me te, e përkufizon Kur'anin dhe ata që angazhohen për të mësuar dhe lexuar dhe mbart Kur'anin në jetën e përditshme. Me çfarë? Sot ai që kapet pas Kur'anit e mëson atë, shtrohet në rrugën e tij dhe angazhohet me të, në të vërtetë është bajraktari i Islamit. Është bajraktari i Islamit. Ai man flamurin e fesë në dorën e tij, prandaj të ketë kujdes, sepse nuk duhet që bajraktari i Islamit të dëfrehet me ata që dëfrehen, e të jeti pa kujdesshëm me të pa kujdesurit, e të hutohet në përditshmërinë e tij. Na ka ardhur ky Kur'an nga Zoti i Gjithësisë për të na nxjerrë nga errësirat në dritë. Le ta mbushim ditën dhe natën e Ramazanit me Kur'anin e Zotit tonë. Po lexoja në shënimet e Imam Ebu Nuaimit në hiljen e tij të famshme, sjell një transmetim të Imam Ebu Davudit, thotë, ka thënë Ebu Davudi, hyra një ditë dhe përmend një prej bashkohësve të tij, dhe e gjeta duke qarë. E pyeta se çfarë ka ndodhur, pse po qan? Sa nuk e kam lexuar dje hizbin, pra virdin e përditshëm të Kur'anit, dhe jam i bindur se kjo ka ndodhur për ndonjë gjunah që unë kam bërë. Ma të hershmit qanin nëse i ikte hizbi ditor, virdi ditor i Kur'anit famlart, dhe e konsideronin këtë si një ndëshkim për një gjunah të bërë. Sa gjunah e bëjmë në ditë natë që na pengojnë për ta shfletuar librin e Allahut Azza wa Jall. Sepse libri i Allahut ka një kod nderi, edhe ka një kod të moralshëm, ku shkruhet la yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prekin dhe nuk e arrin thuaj qëllimin e tij, e mesazhet e tij, e dritën e tij, e shumësinë e mirësive të tij, përveç se njerëzit e pastër. Ma e pakta e kësaj pastërtie kanë thënë abdesi. Ma e pakta abdesi, pastërtia fizike. Prandaj të dashur dhe të shtrenjtë, e kemi Kur'anin në duart tona, ta shfrytëzojmë këtë mirësi të Allahut Azza wa Jall dhe ta konsiderojmë veten tonë në huzur të Zotit të Gjithësisë për çdo harf që lexojmë nga Kur'ani, e sa të mëdha e të pa llogaritura janë shpërblimet për leximin thjesht të Kur'anit. Veç me e shpletu mushafin pa fol asnjë fjalë, pa lexuar asnjë harf, veç me e shpletu ti je në adhurim. A ka diçka më shumë për te kësaj? Allahu na uzov drejt më të mirës dhe na bëf për atyre që ndëgjojnë fjalën dhe veprojnë më të mirën e saj, me zemër të mirë Ramazanin, dhe qoftë i mbar dhe i begatë për të gjithë ne e për krejt ummetin Islam, dhe e baft Allahu Azza wa Jall këtë muaj të myshdeve, e të ngadhënimit për muslimanët anë mban botës, walhamdulillahi rabbil alamin.